Ku po shkon Rinia? Mirë se erdhe në emisionin Zëri Ashkalive në Radio Kosovë. Të dashur të gjuhëse, kryesisht sonte do të diskutojmë bashkarisht me kryetarin Ramadani për problemet, sfidat, angazhimet e të rinjëve ku po shkon Rinia. Pyetja është ku po drejtohet Rinia dhe nga po shkon? Përshëndetje më gjithë, të faleminderit për misionin edhe gjithë sukseset edhe jam i kënaqur që ku pas rastin të jemi një pjesë e këtij misioni juaj. Se përket Rinia, duke mos parasysh kohën e fundit, është duke përparuar në cilësinë e arsenimit edhe pjesëmarrjen në për aktivitete të ndryshme, por edhe nuk jemi të kënaqur as sa duhet në lidhje me edukimin arsimor, në lidhje me pjesëmarrjen në për sidomos në për fakultete të ndryshme, ku ende ka probleme, ka ngjecje lidhur me këtë drejtim. Të rinjtë e komunitetet në Kosovë lanë janë jashtë proceseve në vendimarrje, në këto në mënyrë të rregullt për të diskutuar tema të rëndësishme që ndikojnë në jetën e tyre, në të ardhmen e tyre nga institucionet lokale. Sa është duke përfaqësuar komuniteti Ashkali i të rinjtë në vendimarrje dhe sa po respektohet nga institucionet relevante? Fillimisht do të flasë ndoshta nga komuna e cilës komunë vjen në nga komuna e Mitrovicës, se përket në vendimarrje së përfaqësimit të sidomos së rinis, të na është shumë niveli urës të përfaqësimit. Për arsye se përket disa drejtori ku ka qasë dhe ku du me pas qasë e komuniteti e Shkandli, jemi shumë të pak të përfaqësum. Përveç se të falendërojmë edhe në punën tonë të palëshme, flasë për komunën e Mitrovicës dhe për komunat tjera, që ne i shfrytëzojmë në maksimum organizatat dy qeveritare që kemi themelu, edhe në përmes kësë organizatës mundohemi prezentu, mas pari problemet e rinis, mi prezentu aktivitetet të tyre, mi prezentu ato nevojat cilat kanë në përmes organizatës. Se përket përkrarjes nivellit lokal, është shumë i dërë, sidomos për komunën e Mitrovicës. Na ku në fundit kemi pas shumë aktivitete vetëm me përkrojnë nga ndërkomtarët. Se nuk ka përkrojnë nga institucionet lokale të komunës e Mitrovicës? Sidomos ne jemi një organizatë mund të më aktive. Është një organizatë e themeluar qysh në pas të uftet. 5-10 orë, në gjithë një një të themeluar. Dhe shumë aktivitete, shumë kërkesë kemi pas. Na i zakonisht i bojnë edhe dërzimin e kërkesë, sidomos në dërtërinë për e kemi edhe dy tjerë tjera të përgjigjshme. Po gjithmonë kanë probleme edhe përgjigjja është ekspres në metodë manuale për të skemi buxhet. Sa për të përgjigjshme është? Pse kanë përgjigjen shumë shpejt. Përgjigjja aty është në kemi buxhet, në kemi buxhet. Në të marrë për asë që kërkesat që ju i ka mështërëni si organizatë që qeveritare. Thank you.
Sa është pjesëmarrja aktive? Kur po dihet që të rinjtë e komunitetit të Pashkalinë në Mitrovicë po bëhen shumë sfida të ndryshme për të kërkuar nga punësimi, arsimimi, e gjitha këto po bëjnë jetën e tyre më të vështirë. Ti se që po doni më ndjenin kanoqe, si po njoftohen ata mbi ligjin dhe të drejtat të tyre si rinjtë? Në Mitrovicë, ku po thotë që dohet po hum të integruar. Sa janë të integruar, sa e përshdo shoqëria aty? Ndoshta të integruar, të ashtë atë aspektin të tërë që ta përpunësot në nivellin lokal, që ose të integruar, të integruar, të integruar, të integruar, zota pramë, të integruar shme një, nga e me të fundit të një postin dhe bandë, të ashtë me për të mëzimin, të mëndimin, të Thank you.
Po, edhe tash nuk e ndjen procedura ose me format që edhe un miki është informuar lidhur me procedurat të komunës së Mitrovicës, të cilat na fjalë që na probleme edhe në fund të përgjigje. Në dërua në rendimi që edhe për afat 15 do të më informu personi ose të rrata ose të rrata ose të rrata ose të rrata ose që kryetari i komunës të i përgjigjet ftesës së komuniteteve në Mitrovicë. Me kaq po përfundojmë emisionin Zëri i Ashkalive. Mirë ndëgjofshëm, natën e mirë. Ju mirë përgjigjë juve. Vetëm se kemi rrezikuar ndoshta tot me kryetarin, po tash nuk kishte punë se tot morëm një shkollë në kryetarit të. Kemi përgjigjë juve. E foto tash bosh ti. 60 minuta komin qezu, çfarë do të them? Ose çe penalisht tash.